Andi fillon të flasë. Po, kam simpati për Melisën. Ish konkurenti Andi Shehi ka folur për herë të parë në një intervist që pas publikimit të fotografive të Beartit me Tean, të cilën kishin dalë çift nga programi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë kësaj jave janë shfaqur disa foto në të cilat ngjallen dyshime se Andi dhe konkurrentja Melisa, e cila është ende në emision, mund të kenë një lidhje jashtë këtij formati. Ishte Fationi në fillim i cili kishte refuzuar të dilte më me Melisën dhe kishte akuzuar se ajo ka kryer marrëdhënie me një person tjetër gjatë kohës që këta të dy po njiheshin. Ndërsa ishte edhe ish konkurrentja Shqipja e cila tha se dyshja janë duke bashkëtuar dhe se Melisa e kishte përdorur Fationin vetëm për lojë, por Andi gjatë intervistës tregoi shumë gjëra nga jeta e tij private, edhe për skandalin e Teas, të cilat nuk janë thënë ndonjëherë. Gjithashtu ai foli edhe për Melisën. Melisën e kam shumë shoqe, kam shumë respekt për Melisën, dhe do i thoja shumë suksese në jetë se ka për të ecë shumë përpara, tha fillimisht ai. Kam simpati të veçantë për Melisën, me thënë të drejtën, dhe mbasi kam dalë nga emisioni, jam takuar 2-3 herë. Më ka ardhur tek lokali për respekt dhe më duket shumë gocë mirë dhe me iniciativa të larta. Ishte vetë Melisa ajo që i kishte hedhur poshtë të gjitha akuzat për një lidhje të mundshme gjatë kohës që në emision shfaqeshin disa foto nga vende të ngjashme. Thank you.